Humbetjetë në moshën 82 vjeqare, Aneta Rama, nëna e kryeministrit Edi Rama. Zemra nënës e kryeministrit pushoj së rahurin në orët e para të mëngjesit të sotëm. Lajmin e trishtë ka konfirmuar vetë kreu i qeverisë shqiptare për mes një dedikimi prekës në Facebook. Ishe drita dhe guri këndori shtëpis ku u rritëm dhe u bëmbura, e ku mbetëm gjithë një fëmi. E di që derisa të shoh dot tjelin e yjet, do të jesh me mua, e bukur dhe e fort si askush. Do të na mungosh shumë, por asgjë më shumë nuk bëje dot për ne, se sa e pamundura që bëre plot për kushtim, gjithë jetën. Prandaj, prehu në paqe, mam, shkruan Rama në dedikimin e ti. Aneta Rama vuante prej kohësh nga një sëmundje e rëndë. Dy vite më parë ajo ju nënshtrua një operacioni të vështirë dhe gjendja e saj ishte delikate. Për shkak të sëmundjes, daljet e saj në publik kanë qenë të ralla. Aneta Rama ka qenë një nga stomatologet e para të mjekësisë shqiptare, e nderuar nga Urdhri i Stomatologut Shqiptar me çmimin deri i stomatologjisë shqiptare. Në vitin 1955, Aneta Rama filloi studimet universitare në Poloni dhe u diplomua si mjekë stomatologe në 1961 në brezat e parë me arsimim të plot universitar në dentistry dhe filloi punë si mjekë stomatologe në poliklinikën e qytetit të Vlorës, klinik e porsa themeluar. Më pas u transferua si stomatologe në Tiranë, ku punoi si drejtuese për shumë vite në disa poliklinika të kryeqytetit. Nga martesa me skulptorin e njohur Kristaq Rama, ajo pati dy fëmijë, Olsi dhe Edi Ramën.